Një tjetër familje Tiranës gëzon sot shtëpinë e re fal programit të rindërtimit. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj vizitoi familjen e Nazmie Ismailajt me 5 anëtar në Petrel, e cila sapo hyri në shtëpinë e re më të fortë dhe me kushte më të mira se ajo që kishin më parë. 62 shtëpi të tjera. Kështu që kushdo që na shef duhet ta di që siç u bë kjo shtëpi do i bëjmë gjitha deri në fund. Kështu që kemi 12 në proces. Shumica njerëzve do shkojnë për pushime, por ne jemi ajo pakica që do duhet të çojmë këtë punë deri në fund dhe të shfrytëzojmë kohën. Që rrugët janë të lira, që ka rënë pak fluks. Kryebashkiaku tha se në Betrel po vjen puna për gjatë ditëve të nxehta të verës për përfundimin e 62 shtëpive të mbetura që u dëmtuan nga tërmeti në Tiranë. Mëtej Veliaj pohoi se në kopshtin e ri në Fikas dhe në shkollën moderne në Mangull kanë filluar regjistrime të fëmijëve, të cilët nuk do të kenë më nevojë të shkojnë me mjete të ndryshme transporti për të shkuar në shkollë. Po hapja shkollës së re edhe kopshtit na jep një mundësi që t'i themi banorëve për sa kohë që gjithë pasunarët e Tiranës po mundohen të vinë në Petrel e në Fark. Nuk ka asnjë sens që fëmijët e Farkës e të Petreles t'i hipin furgonit për të shku ke rëmuja në Tiranë. Kur janë ka eri pasë dhe tani që ka ardhe shkolla mirë, edhe kopshti i mirë, i bie që nga moshat 2-3 vjeç, kur fillon qërë dhe në kopshti, deri në 14 vjeç, që bësh gati për gjimnazë, pastaj deri në 18 vjeç, tani që kemi bërë dhe gjimnazët e reja, ti s'ke nevoj që të bësh varavingo. Banese familjes Islamaj dhe shkolla e re është në radhën e atyre godinave që po rindërtohen pas dëmtimeve të tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019.